dyshi rapsodë e rallë, si e tillë, me një stil të veçantë, fitues e disa çmime këtu në festivalin Olla dhe Pushës, po dhe më gjerë, vjen tani në skenë ansambli folklorik Visaret e Krabës. Po ashtu ka qenë pjesëmarrëse në këtë skenë disa herë edhe ky ansambël. Sonte paraqitet para jush me këto pika muzikore. Gurgullime e pyjeve, melodi baritore me fyej, luajnë Luri Gjoni, Hysen Pera, Fadil Saliu, Eki Mete Saliu. Valle o dhe grash, kërcejnë Hanke Bajrami e Kimete Saliu. Këngë Avla Mustës këndonë Luri Gjoni, lua në kaval Hysen Pera. Dhe valle dyshe e Malsisë të Tiranës, kërcejnë Hysen Pera e Luri Gjoni. Iftojmë në skenë. Thank you.
kulos mo gjinë moj, e kejo barite, më kanë marë dhe në të më kanë lizo barite, më kanë marë dhe në të më kanë lizo Thank you.